Irak që ndodhemi në studio të zjarë televizion, studio 24 zjarë televizion, përbalë me e është Kristiano Gjanari bashkë për stafin artistik aty. Pas, vazhdojnë në teknik, më regjizor, teknik audio, teknik ndryqimi, gjithë një staf i madhë, që të themi. Po nga që bëjnë punojnë dhe një pjesë e këtyre punojnë tek RTV-ja, edhe për këtë arsye nuk duan edhe të shfaqen. Prandaj vetëm Kristin po themi, Kristiano Gjanari, të tjerë pastaj nuk kuptohen. Jemi në zyrën e kryeministrit Edi Rama, nga ku kemi edhe pikturat e tij, të bërë me dorën e tij. Shkalla është e tij, litari është hyni. Por gjithsesi, nëse për momentin, domethënë, kemi vendosur që të jemi të pavarur dhe misioni vazhdon të titullohet i pavarur. Po flisim për realitetin shqiptar. Ju kujtohet para ca muajsh kur erdhën këta ndërkombëtarët në Shqipëri dhe Berisha doli në protest? Çfarë ndodhi, Kristiano? Bum bum Mancini goditi me grusht Berishën në protestën e 6 dhjetorit. Gerti Sheu rezulton me probleme të shëndetit mendor, prokuroria kërkon shërim në psikiatri. Tani, le të analizojmë pak të 6 muaj. 6 muaj, ky burri, i miri keq, nuk e diskutoj fare, është në duart e drejtësisë. Pastaj drejtësia arrin përfundimin që ky ka probleme të shëndetit mendor. 6 muaj qëndrim në burg, i ka bërë mirë shëndetit tij mendor apo jo? Unë mendoj që jo. Pra, një person që ka probleme të shëndetit mendor, që në çastin e parë duhet ishte shtruar në spital, duhet ishte ekzaminuar. Jo të mbaheshe në burg. Dhe mbas 6 muaj që del me këto probleme, me gjitha të, uroj që ai të ketë shërim sa më të shpejt, që do kemi protestat të tjera, nuk i dilet, mbaje fut njerëz në psiqiatri. Njerëz mund të biri me s'qe parë, për shumë, tjetëri me dru, tjetëri me grusht, ne shpresojmë që këta njerëz të kurohen para prakisht, do të thonë para se të vi ta bëjnë gjëmën. Se do të thënë që pam në Itali që kishte ndar burrin, domethënë edhe ç'a themi. Shëndeti mendor, le të flasim pak për shëndetin. Kemi parë njerëz në rrugë që flasin me vete. Nuk e kanë fjalën për ata që mbajnë një kufje në vesh dhe vazhdojnë flasin, diskutojnë me dikë. Po ka njerëz që flasin që janë pa kufje, pa celular, që janë edhe nga njëherë nervos, nga njëherë i bjenë makinave me shqelma, nga njëherë thërrasin, në lurasin, janë shtuar shumë. Kote e fundit, kemi një inflacion edhe të këtyre probleme, jo vetëm Shqipëri, ka dhe në botë. Njëri për shumë, diçka kishte dash, kishte dashur të fluturonte. Nuk ishte shqiptar, fat i madh. Panik në ajër, pasagjeri hap derën e avionit dhe tenton të hidhet. Fap, 250 metra lartësi avioni, ishte hapur, ishte në ulje, ca pasagjerëve kishte rënë të fikët se s'kishte ajër, ca tjerë ishin trullosur. Edhe për fat keq nuk e kishin lënë të hidhej. Që mirë do kishin bërë që ai derisa donte ta provonte kënaqësinë e fluturimit, tisha si pasagjerët i kisha dhënë një dorë. Se mbase i bënte mirë edhe për këto gjërat e tjera. Megjithatë, duke qenë se këtë është thuar shumë, a keni dëgjuar nëpër Shqipëri një pjesë e madhe e këtyre që kanë që flasin me veten? Po të flasësh mirë, mirë thon, kam çip në tru, thot, ma kam çipin në tru. Edhe ne i marrim kështu si, se nuk ka rregull. E vërtetë është që mund të kenë çip në tru, në lodiko jo, nuk e them unë, e thon lajmet më të fundit. Kristiano, të lutem lajmin e çipit në tru. SBA lejon testimin e çipit në tru. Pra, në trurin tuaj inteligjent natyrisht do të vendoset një çip. Pa panik, si që ja vendosin celularit, frap do të kemi këtu një sus, trak, psht, apet, futet qipi, edhe, që të temun, nuk do të jemi më të shmëndur. Në qofë se do t'hidhemi nga avionit, do të thotë se qipi në truna thotë idhu, dhe natyrisht ka një zgjidhje poshtë, tereni është i fort, dhe nuk e për të vuajtur. Por, është në periudhë testimi. Besoj që edhe Shqipëri duhet të ose është testuar në Shqipëri, se të tash njerë, u bën gjitha njerës që kur i shikon, janë të dhe dikush gjonë me thik, ku di unë, vlajt, një tjetër pjeston kunatën me spat, se si apit celularit, dhe dhe këta me qip duhet jenë të testuar, por zgjidhja është në shtetet e bashkuara, dhe apë që kërëzi, të Amerikës. E ishëm tek shpopullimi, popullim. Do të thotë që një pjesë e shqiptarëve kanë ikur nga Shqipëria dhe po të dëgjosh edhe tek tap në videon e këtij lajmi, më nxjerr çik lajmin, lutem, të popullimit. Urdhot. Tezgat bosh në fier, emigrojnë edhe tregtarët.
ka rënë fuqia blerëse. E po të dëgjosh, ta thot Morkani, kur thot, as kalamaj nuk i bjen më lek, nuk blen më njëri, po ikën dhe tregtarët jashtë Shqipërisë. Kjo është shpopullimi, do thot, s'ka kush shet, s'ka kush blen, të dyja palët janë ndretin pa ditur. Por, vazhdoni, votoni rilinin vetëm për para, ja, ky është drejtimi. Shkoni për para, vetëm për para dhe ne jemi të luntur në këtë mënyrë të votuarit, me gjithse më erdi shumë keq, që zgjedhjet e 14 majit ishin një perfekcion, pak më të mira se të tjerat, por që mirë ishin, sepse ishin perfekcion se fund fare unë gjyros me një ngjyrë Shqipëria. Në kushtet e krizës botërore, s'kemi pse harxojmë shumë boj. Edhe në qikë shtu, edhe në qikë shtu, e fut një dorë, fap. E kisht ajo, faktikisht, atë mavin, edhe një dorë të tretë, edhe mori konturët që duhej. Mirë për na e kanë futur, ka të tjerë që kanë votuar më shpejt se sa ne. Po, u hapën, u numruan kutitë e tjera, tjera, ma nxirën qikë në Spanjë rekordin. Urdo, nuk do t'i besoni syve dhe veshve, thot, një, prita, të njëse, të bëjmë me gjishë se miku. Ape pak, ape ta ledzoj. Një fshat spanjol thev një rekord të pazakont. Votoj në më pak se 30 sekonda. Natyrisht, zgjodhën kryetarën e komunës, ta kanë organizim tjetër Spanjë, dhe ne kemi vetëm bashki, ata kanë dhe komuna. Dhe në këtë komunë ishin, natyrisht edhe shpopullim nuk është vetëm problem shqiptar edhe spanjol, e në atë komunë ndodheshin votus, kuptohet në një numër të konsiderushëm, ishin gjithsej 7. Dhe votuan për 30 sekonda në total dhe zgjodhën patë kryetar bashkije, cili ka që nga viti 1973 në detyrë. I shkredi. Nuk vdese ka halë se i marrin kariken. Qatë bësh? Me kemi tek politika. Vazhdojmë qik me lajme të brëndshme. Ah, lull ku ishe. Ah, lull. Qfar do të kishte bërë ndryshe në luftën brënda për dësë? Basha, jam penduar që i dhash ko Berishës. Sa po shpallë non grata, ta kisha larguar nga grupi parlamentar. U pendova gjyshima, tha. U pendova. Ja. Ta kishte qëruar Berishën. E hoqi me vënes Berishën. Natyrisht, erdhi një moment që Basha nuk duroi më, Berishën nuk e duronte dot më, edhe ç'a bëri? Iku. E la Berishën. Apo e përzuri Berishën. Si ç'a ndodhi me Kristianun? Se mbaj mend. Jo, domethënë, që hoqi nga grupi parlamentar e di, po pastaj iku Basha. Pastaj ndeti një vit e ca Basha se nga ishte. Pastaj u shfaq mbas zgjedhjeve. U shfaq edhe është penduar që se ka hequr Berishën më përpara. Bo, mirë. Jo më është drejta vet. Është drejta vet se o ka lider e lider, por shumë lider është Erdogani. Ma nxirr pak të madhin Erdogan që fitoi zgjedhjet presidenciale në balotazh. Profili i Erdogan nga shitës limonadash në njeriu më të pushtetshëm në këtë thuje Turqi. E do të thuje që në fund fare kjo është rruga e shumë udhëheqësve të suksesshëm. Shitës limonata, se lulin e shkret e mori Berisha se nga e gjedi praf edhe e vuri deputet, ministër, kryetar bashkie, kryetar partije, vuri Berisha. Ka të tjerë që fillojnë shitës limonatash ose dhe artikusht të tjerë si për shumë fruta perime tip fiq, ku diun, dhe nga shitës fiq, e këshu me rap, bën karierë politike. Këshu që edhe ta që ka shitur fiq, si kjo që ka shitur limonata, kanë një perspektiv të ndritur, ndoshta në karierën politike shqiptare. Po, le të kthehemi zotit Bashat, ndërruar Lulzim Basha që u zgjua. U rizgjua, le të themi zotit Lulzim Basha, pashtim gjumi të thell, disa mujorë. Për mos thonë vjeçar. Apen qik, lutem zotin Lulzim Basha, s'ka filluar takohet me njerëzore. E thot, Basha takim në Elbasan, zgjedhjet e 14 majit dëshmuan efektit e luftës së brendshme PD. Deri këtu, okej, okay, mrekull, këtë e thot çdo njeri. Jemi shumë më keq se një vit më parë. Kjo më pëlqen. Jemi shumë më keq se një vit më parë. Mirë po, më pëlqen fakti që Basha nuk ka si përgjegjësi se Basha s'ishte. Edhe zgjedhjet i humbi Ali Bej. Po, Basha s'ishte. Kështu që ka gjithë drejtat e Zotit, thoj, isha unë,
ishim keq. Ika un, u bë më keq. Që gjë, un po vi që ti ishim ti jemi keq, siç ishim një vit më parë. Dhe më duket ide brillante, logjik brillante. Domethënë, logjika e pushtetit, fund fare doim të shikoni se si funksionon logjika e pushtetit. Për shembull, kemi një rast në Indi. Shiko, ishte një pushtetar në Indi, po bënte selfie, kishte marrë celularin këtu. Ja. Edhe këlltau, i ra celularin në dik. Ça të bënte? Të vini po lumbarë dhe këto ishte larg. Një të hapur dikën, si dikur kjo liçenin artificial në Tiranë, edhe përmbyti fshatrat, por celularin e gjeti. E, edhe çfarë bëri shteti? Natyrisht, duke funksionuar edhe shteti me të njëjtën logjik, këtë e hoqi nga puna, ja, pezullohet nga detyra. Por ky tha, ore kisha materiale të rëndësishme në celular, tha, nuk ishte puna, tha, se më duheshe, po kisha materiale të rëndësishme. Dhe natyrisht e përmbytën disa fshatra, po gjitha i dëm ekonomik, po në fund fare, ku pjerë gjitha i ndi për një dëm ekonomik, edhe unë që mua bete bëj. Edhe një lajmë kulturor nga bota. Urdhoni, kjo është një hale, me nderjush. Ape se këto topi si lexoj do ta marr. Nga tualetet e lashta në Jeruzalem, zbulohet një sëmundje infektive që shkakton edhe vdekjen. Edhe hyra unë tash i thash, ore, mirë që gërmoj në mut, po, qa ka? E hiç kanë gjetur dizanteri. Do më ka vdekur atëherë, vdes edhe sot. Tani, arkeologji është, unë e djetë gërmosh baltën, gjesh mbetje, kocka, kështu. Po, më ndërë të gërmosh mut 2500 vjeçar, edhe kjo është arkeologji, nuk du të euroja fëmijëve të mi të bëjnë arkeolog të tipi. Dhe një gjë, më ndërë ju shke, i gjena, po nuk u latë, vdisti edhe sot. E dyta, o kjo është me dy kuptime, mos e luani shumë mutin, mos e trazoni, se nuk i bën mirë për shëndetin. Dhe me një lajmë që nuk ka lidhje me Shqipëri, po e them paraprakisht, pa nxirr çikat lajmi. Ja, apo apo se është topit, po nuk lexohet. Angli, shoferi fitoi pagesën për 1.1 milion pound pasi përfundoi me makinën e tij në një grop. Ndodh në Angli, ore, se në Tiranë nuk ka shans ai, jo në grop, po fare nuk njihet më fjala grop. Grop është vetëm për ndërtim. Në Shqipëri të bëfsha gropën do thotë që të hap themelet për një pallat të ri. Ndërkohë që në rrugë nuk ka grop më. Dhe lali në fushat që i shtroi rrugët nuk ishte se na e bonte ne për fushat, po ishte ja që mos dëmtoheshen, si kur anglezët paguante nga 1.1 milion pound aty që do dëmtohen nga një grop. Si është më mirë? Dëmtohet tjetër në grop ti paguash 1.1 milion pound apo paguash 3 milion, 5 milion, 10 milion euro për të shtruar rrugët? Mendoj që zgjidhja më e mirë është Lali dhe bëhet shumë mirë që votuat Lalin për të tretën herë kryetar Bashkisë Tiranës. Unë, edhe pse kam shumë qef të varem, do me thonë, po vazhdoj pa varu, që atem. Nga Armir Shkurti e Kristiano Gjanari, të durojmë natën e mirë në këtë javë të fundit të majt, iku dhe maj, edhe shikimi e kismet në qershor. Pafshim!